подождал, пучан тока, пучан мерал, малет, фушат, люмейнт дэ личенет. Люлет нук челин ма си ма пар. Дукен тэ фриксуара, тэ лодура. Сыт у ян вешур нга ньэ перде э бар. Зойшт нэ пэм цицерой нгит фрик. Тэ ту латур нэ ши энден аты кэту. Qingjat në lëndina ecin e janë të fokusuar të ndjekin bariun nga pas, pa shpres e pa gas, si më par, kohë më par, kur në sytë e tyre shquhej një gëzim i madh. Lumenjtë të ndotur rënkojnë e rënkojnë, pa shpresë dikush i dëgjon. Malet e heshtura, që çdo gjë e shikojnë, nuk bëzajnë, por vetëm rinë, rinë e vështrojnë. Fundja, gjithë fuqia e tyre e lartësuar, pret që kjo gjendje të mbaroj, sa më shpejt madje. Por, kush e siguron? Val njeriu, a thua se malet presin nga njeriu? A thua, lumenjt presin nga njeriu? A thua, fushat shpresojnë tek njeriu, i cili as vetë se di se ç'dreshin po bën, duke u trashur, e ment, s'po van. Më vjen të qesh, që më vjen të qesh. Kjo qënje e quajtur njeri, që veten e vetë do të se ndreq. E nuk kanë fajt të shkretët, nuk shikojnë mirë, edhe pse kanë syze, prap shojnë veçë e rësirë. Nuk arin të ashquajnë atë dritën që vjen nga lartësia, enkas, për ta. Hej, o njeri i bardh, pse nuk i bën lëndina të qeshin si më parë? Nuk e fuqi, kërkoje, nuk e njohuri, mësoje, nuk e forcë, provoje. Provoje njëherë dreqit të haj, veç mos rri duar kryq me pamje si i marë. Mbërtheje pra dritën e bardhë që vjen prej lartësive dhe hidhja fushave, pastroj liqenet dhe bëj që malet të qeshin, sorkallet të hedhin vale në fushat e blerta, kecërit të lodrojnë, me flutra të gëzojnë, atje së bashku, me sajrit të freskët edhe djelit shqimatar. Hej! Bëj njëri të gjitha këto, e do shikosh, që zë gjë do ndryshosh. Si mundesh, val, o njëri i bardhë, të rish në erësirë ka gjatë, apo mundesh më val? Valentina, ndjesit e shpirtit tim, krimi bërësot në datën 13/9/2021, Kuçov, Berat, Shqipëri. Faleminderit që më ndoqët.